Viti 2018 është shënuar në llogaritë ekonomisë shqiptare si një nga vitet më të këqija të qeverisjes së Edi Ramës. 15.340 biznese kanë falimentuar nga janari deri në fund të dhjetorit. Kush thot se këto janë kompani bixhozi, gënjen. Të tilla të regjistruara në qendrën e kombëtare të biznesit numërohen me gishtat e një dore. 15.340 biznes të mbyllura në një vit janë të qytetarëve të zakonshëm, si përmarrës të vegjël e të mesëm, që kanë ulur qepenin nga taksat dhe tarifat lokale të rritura 2-3 herë, nga energjia 30% më e shtrenjtë dhe nga faturat e ujit 44% më të larta. 2018 është edhe më keq se një vit më parë. Mbi 15.000 biznese të falimentuara, do të thotë 62% biznese të mbyllura më shumë se viti i kaluar. Janë të paktën 15.000 familje shqiptare që nuk i kanë mbijetuar gjobave të taksidarëve, që nuk i kanë mbijetuar gjithashtu dhe skemës vrastare të tatimit vlerës shtuar. Por a ka patur kompani të reja që janë hapur, ndërkohë që biznesi i ndershëm falimentonte? Të gjithë e dim që po. DH Albania është një prej këtyre kompanive, një kompani fantazëm që u regjistrua në korrik dhe vetëm brenda pak javësh mori plot 50 milion euro tendera dhe kjo shpreh fytyrën e qartë të ekonomisë që ka ndërtuar Edi Rama. Nga njëra anë, falimentime, taksa dhe gjoba të rënda për shqiptarët e ndershëm dhe të zakonshëm, dhe nga ana tjetër, miliona euro për kompani dhe parajsave fiskale me të cilat Edi Rama ndan pushtetin. Nëse shumica e shqiptarëve lejon që t'i qeverisë sërish Edi Rama, 2019 do të jetë edhe më keq për ekonominë e çdo familje që mbahet me një biznes të vogël. Do të jetë edhe më keq për çdo që bën biznes të ndershëm dhe që nuk vjedh nga parat publike. Prej 1 janarit ka hyrë në fuqi vendimi i qeverisë për të dyfishuar taksën e pronës. Çdo biznes që nuk e ka ulur akoma qepenin do të paguajë 2 deri në 4 herë më shtrenjtë për vendin ku ushtron aktivitetin e tij. Gjithashtu, nëse qeveria nis zbatimin e koncesionit të kasave të reja fiskale, çdo biznesi duhet të paguajë nga 600 deri në 1000 euro të tjera për të zëvendësuar sistem me anë të cilit do të transmetojë në qendër çdo veprim të dyqanit të tij. Situata është e rëndë dhe për këtë ka vetëm një ilaç: zbatimi i planit të Partisë Demokratike për rimëkëmbjen e biznesit dhe të ekonomisë nëpërmjet uljes së ndjeshme të taksave. Takse shesht 9%, përjashtim nga skema të TVSH-s për gjithë bizneset me xhiro deri në 120 milion lek, ulje me 300 lek të karburantit dhe anullimi i çdo koncesioni korruptiv do ta çlirojë ekonominë nga një grusht oligarkësh që grabisin çdo ditë pasuritë e shqiptarëve në zyrën e kryeministrit. Ju falenderoj.